Përse shohim ëndrra të këqija. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Zakonisht njerëzit ëndrrojnë për rreth 2 orë në natë. Kjo pjesë e quajtur gjumi I lëvizjes së shpejtë të syve, REM, është pikërisht ajo kur mund të afrohen makthet, ose ëndrra të këqija. Nga njëherë të referuara si prova generale për rreziqet, besohet se makthet ndodhin për të na përgatitur për rreziqet e mundshme me të cilat mund të përballemi në jetën reale, edhe pse shumë prej tyre janë të lidhura me stresin. Në një moment gjatë evolucionit njerëzor, makthet mund të kenë shërbyer për një qëllim për të sjellë në vëmendjen tonë rreziqet e botës reale dhe për të na mbajtur vigjilent ndaj kërcënimeve të mundshme. Megjithatë, në një botë ku ne nuk jemi më të ndjekur nga grabitqarët prahistorik apo duke luftuar me elementet e natyrës, a kanë ende një rol për të luajtur makthet? Edhe pse rreziqet që mund të kenë shkaktuar këtë funksion neurologjik janë harruar prej kohësh, kërcënimet moderne si zjarret në shtëpi, përplasjet e makinave dhe vrasja I mbajnë gjallë makthet. Ekziston një mënyrë për të luftuar kundër tyre përpara se të shkoni në shtrat. Disa sugjerojnë që të provoni të mendoni një përfundim alternativ për çdo makth të përsëritur ndërsa jeni zgjuar dhe të përpiqeni të kuptoni arsyet që fshihen pas makthit tuaj është parsore.